Liria e medias, jo vetëm varet jashtëzakonisht shumë nga qeveria dhe nga kuvendi, por edhe nga gjuha në cilën ne, politikanët, i drejtohemi gazetarëve apo tentojmë të intimidojmë gazetarët. Për mua është e rëndësishme që ky raport të lexohet qartësisht nga kuvendi i Shqipërisë, të lexohet qartësisht nga ky komision dhe të merren hapat e duhur të paktën për adresimin e kuadrit legislativ në mënyrë të tillë që të avancojmë në agjendën që na ka vendosur Bashkimi Evropian.